Norën 10 të mëngjesit të kësaj të premteje, eshtrat e ish-prefektit të Tiranës Qazi Mulleti kanë mbërritur në portin e Durrësit, nga rrethinat e Romës ku preshin që prej 28 gushtit të vitit 1956. Arkëmorti i vogël prej Druri u mbulua me flamurin shqiptar pasi erdhi në port, ku prit nga nipi Qazi Mulletit Tanushi. Mbesa Fatbardha, stërnipi Newtoni, ish-prefekti Sadir Vorpsi, kreu shoqatës Tirana Arben Tafaj e të tjerë. Për familjarët, kësimi është i shumë pritur. Ashtë një pritje gjatë, e lëmshme, por mos fundit u realizua. Ishte një deturim familjar, po bëse që është një deturim shëqnor. A ju largu po familjen e laktu, puna ashtë që kur u largu, gjithë Europa ka qenë luft. Letrat e familjarëve tonë, si të gjagjaj qësim, na vishin me adres tjetër. Figura komplekse ish-prefektit të Tiranës Qazi Mulleti u anatemua gjatë regjimit komunist, duke qenë se ai e mori detyrën e prefektit kur vendi ishte nën pushtim nga nazifashistët. Më 1944, ai iku nga Shqipëria dhe shkoi në Rom, ku deri më 1956, kur vdiq, u angazhua me emigracionin politik, ndërsa familja që la në Shqipëri, bashkëshortja, i birit dhe vlezrit, e shkuan jetën në internim. Riadhësimi i eshtrave 79 vite pasi ai iku i gjallë mund të krijojë debat, ndërsa historiografia komuniste e ka parë si tradhtar dhe kolaboracionist. Juristi Shkëlqim Hajdari, që ka qenë koordinator i procesit të kthimit të eshtrave në atë dhe, flet për rehabilitim të figurës së tij. Ka qenë jo e lehtë për hir të procedurave që kanë raste të tilla. Është një ditë e lumtur për familjen në radhë parë, por në radhë dytë është e lumtur për gjithë komunitetin e Tiranës, për gjithë intelektualët e Shqipërisë, sepse nga sot fillon rehabilitimi dhe njoja e Qazi Mulletit vërtet. Adjutanti Prinz Vidit, mbështetës sinolit dhe antizogist, i shkolluar në Stambol dhe Vjen, poliglot. Qazi Mulleti për shumicën pati një portretizim negativ të komedia Prefekti e Besim Levonjës, ndërsa për të tjerë, përmes kësaj komedie, personazhi Qazi Mulleti denoncoi qartazi se çishte komunizmi. Eshtrat e tij do të varrosen ditën e hënë në Shishtufin.